Që prej fillimit të pandemisë, pishinat janë ndeshur me kontrolle të shpeshta të policisë dhe ISHSH, të cilët vijojnë të monitorojnë operatorët që ushtrojnë aktivitetin në kryeqytet. Me vendim të qeverisë, pishinat janë një nga aktivitetet që nuk lejohet të hapen, dhe disa e kanë respektuar këtë vendim. Sipas bizneseve, ISHSH po mban dy standarde, pasi pishinat, jo vetëm në Bregdet, por edhe kryeqytet, vijojnë punën pas një kufizim. Policia e rendit dhe ISHSH kanë ushtruar kontrole në pishinat e kryeqytetit, duke mos i lejuar të fillojnë aktivitetin, por duket se ISHSH nuk po respekton ligjin për të gjithë njësoj. Në rrjetet sociale, pishinat ftojnë qytetarët me oferta të ndryshme, ndërsa shihen foto dhe video ku aktiviteti vijon normalisht, pa marrë parasysh vendimin ndalues të qeverisë. Më të penalizuarit në këtë situatë kaotike, duket se janë operatorët që kanë vendosur të zbatojnë vendimin e qeverisë, të cilët po përballen me konkurrencë të pandershme nga subjektet që po shkelin aktin normativ për masat anti-Covid.